Djalish nuk kujdes arrintime, si pas vendimit të gjykatës. Për dhjetor të 2021-it, a i e mori për pushime e dimrit me lejen time dhe nuk e ktheu më. Gjatë kësaj periudhe, a i ka përçrë regjistrimin në shkollën e Librazhdit dhe ka regjistruar në një shkollë tjetër, pa djenin time. Pra duke thyer vendimin e gjykatës. Kjo quhet pengmarrje. Jemi në Librazhd dhe kjo nën prej më shumë se 2 vitesh është ndarë nga djali i saj 13 vjeçar. Çifti ka vendosur t'i jap fund martesës 6 vite më parë, por përplasja e vërtet me syre ka nisur pas marrjes së të miturit nga babai dhe dërgimit të tij në Tiranë. Kjo sipas zonjës, pa konsensusin e saj dhe me manipulim të voglit nga ana e babait. Si mund të mendosh që një fëmijë 13 vjeç nuk mund të manipulohet? Është i manipulueshëm dhe lehtësisht madje. Një fëmijë nuk i besohet. Ka kërkuar fëmia që të vi me ju? Kur unë i them, hajde rri me mamin, ai thotë jo, dua të rri me babin sepse këtu është jetë luksi, më pëlqen jeta e luksit, më pëlqen të jetoj në Tiranë. Nga janari i 2022-shit, që është bërë shkëputja nga shkolla, e deri sot që flasim, djali ka ardhur në Librazhd 2 herë. Sot pas 2 vitesh nga nisja e këtij konflikti, asgjë nuk ka ndryshuar dhe nëna e voglushit vazhdon të kërkojë kthimin e tij. Largësia ka bërë që marrëdhënia e saj me të birin të ftohet. Madje i vogli ka ndryshuar sjelljen kundrejt saj. Nuk është tepër normal, gjatë bisedës me të ai shpreh lëkundje emocionale, njëherë flet normalisht, njëherë nuk e hap telefonin, më thot s'kam çfarë flas me ty, që do të thot ai është i manipuluar nga prindi tjetër. Po si ndodhi që fëmia u dërgua në Tiranë pa asnjë dokument shoqërues? Zonja akuzon drejtorinë e shkollës për çregjistrimin e djalit pa marrë miratimin e saj si kujdestare ligjore. Erdhi mësuesja kujdestare në janar të 2022-shit, atëherë kur fëmia nuk po vinte më, dhe më thotë, lexoje këtë letrën, një letër bakalli, ku thoshte që fëmia është shkëputur nga shkolla dhe po vazhdon në shkollën në Tiranë. Ma drejtoi mua dhe unë ta firmosja. Ku unë kam e divorcuar, ndar? Fëmia është në kujdestarin tim edhe regjistruar në shkollë, ishte duke vazhduar rregullisht shkollën. Nuk i firmosa letrën që më solli dhe vazhdova procedurat në polici. Gjithashtu, zonja ka dyshime të forta se ishi i saj ka bashkëpunuar me drejtuesit e shkollës. Duke përdorur si alibi mungesat e të miturit. Kam parë një bashkëpunim të jashtëzakonshëm të mësueseve, drejtoreshës, ish-burrit. Pra kjo është bërë çdo gjë në bashkëpunim të tyre, pra çdo gjë, qoftë edhe mungesat. Mungesat janë një sajese ish-burrit dhe një justifikim për të gjetur një justifikim tek drejtoresha në bashkëpunim, kjo e bërë çdo gjë në bashkëpunim për ta hequr fëmin tim. Vajta në shkollë u paraqita përballë me drejtoreshën çregjistrimin e shkollës e justifikonte me mungesat e shkollës. Edhe nëse kam mungesa, ku e gjen ti këtë të drejtë të bësh çregjistrimin dhe të shkelësh një vendim gjykate? Djali ka vajtur rregullisht në shkollë nga shtatori deri në dhjetor. Për të dokumentuar dyshimet e saj, ajo vendosi kërkoi llogarinë drejtoreshës së shkollës duke regjistruar të gjithë bisedën dhe përgjigjet e kësaj të fundit duket se japin të drejtë nënës së fëmijës. Unë dy të kam çuar letër me anë të posës, dish në takosh, të kam çuar psikologët, i kam çuar gjitha këto dhe ti nuk erdhe asnjë ditë në shkollë. Dhe për sa kohë fëmia po vonte gati mbi 2 muaj pa qenë në shkollë, unë e çova rastin bashkë me psikologën ke zyrën mbrojtjes. Dhe nga këtë moment zyra e mbrojtjes është marrë me këtë çështje. Po turp, nuk e vjen. Po kaq të papërgjeshëm jeni. Fëmia është në kujdestarin time. Ju ka kush jeni? Ju kush jeni që ç'regjistroni? Ku e keni firmën time? Ju do të jepni llogari. Në debatin mes dy zonjave, shihet qartë që ka mosmarrveshje që nuk kanë ardhur në momentin e fundit. Akuzojnë njëra tjetrën. Nëna që pretendon se është shkelur ligji dhe drejtoresha që pretendon se fëmia nuk ka frekuentuar shkollën, gjë që e ka detyruar të kërkojë ndihmë tek zyra e mbrojtjes. Është regjistruar një fëmijë pa lejen e prindit nga ju, duke qenë se është një vendim gjykate. Ke një vendim gjykate këtu që e thot qartë. Kujdestare është nën. Ka mundësi. Më the një përgjigje se bëhet fjalë për një fëmijë. Kthej un përgjigje. Po pra shko me leje në. Po ma kthej funksionar se bëhet fjalë për një fëmijë. Si e keni kësh të vështirë? Si e keni regjistruar fëmijën? Atë nuk vi pa kamerë. Hajde pa kamerë. Pa kamerë, po të lutem. Nuk kjo. Çak. Jo drejtoresha, edhe imagjino fëmijët në dorën e tyre. Drejtoresha, më jep një përgjigje të lutem. Pse është regjistruar fëmia nga shkolla pa lejen e nanës? Nëse ju jeni korrekte me detyrën tuaj, tregoni pse është regjistruar pa djenin e nënës. E keni ju në dorë fatin e fëmijëve këtu, prandaj e vini vendosur në krye të këtij institucioni? Pasi nuk kemi marrë asnjë përgjigje nga drejtoresha e shkollës,
Zonja hedh akuza edhe ndaj organeve ligjzbatuese, të cilat sipas saj kanë qëndruar indiferente ndaj situatës së krijuar. Si jam unë gjykatësi ose prokurori të shkoj te shkolla, ta bëj këtë gjë. Të shkoj policia një herë rast parë. Do ta bëj policia, duhet ishte ajo që të bëhet të vinte në ndihmë. Unë shkoj në organe nuk gjej mbrojtje. Fëmia duhet vinte këtu nga organet e policisë. Tani dëgjoni me vëmendje. Bisedën që ajo ka regjistruar në policinë e Librazhit. Unë kam bërë një kallëzim këtu. Po pse nuk erdhi fëmia? Kallëzimi penal, oficeri policisor ka thënë çfarë prokurori. Po. Po fëmia? Fëmia quhet i rrëmbyer. Fëmia quhet i rrëmbyer. Pse s'merdi fëmia? Po tani nuk është ndonjë ditë. Të kujtesh? Ndonjë prokurori. Po më jeta unë ta sterot ti më vet, po ta marr prokurorin për ty. Për atën tënd. Nuk është çështje hatri dhe miqësie. Jo, jo. Çështja është që organet si shkolla, si policia nuk kanë bërë punën që i takon. Si shkolla, si policia nuk kanë bërë punën, thot zonja. Por sipas oficerit të policisë, babai është paralajmëruar për pasojat në rast se do të merrte të voglin. Do morën telefonin, këtë çfarë vjen? Tonë ato do të ndjenë ndonjë marrëdhënie. Këtë janë marrëdhënë. Mund të kërkon ditë, mund të kërkon ditë, do të vjen. Tashë ditë që ka një vendim gjykatë dhe vetëm vendim i gjykatës të finalizon këto momente. Ti çfarë të marrë fjalë tani? Te marrë të dhajë zonjë. Vjen të bëjmë ankesë të shkolkur. Jemi para një rasti kur ligji është shkelur dhe këtë e pranon edhe ky oficer i policisë së Librazhit. Po cili ka qenë roli i uniformave blu në gjithë këtë situatë? Në dukje e thjeshtë për të zgjidhur? Le ti pyesim vetë. Nëse thyet një vendim gjykate, çfarë bën policia? Pra, njëri shef e thot shkurt e qartë që personi që shkel një urdhër gjykate në rastin ton shpallet në kërkim. Tani të pyesim shefin e dytë. Ka bërë kallëzim në polici në 8/8/2022? Mund të shohësh kështu, se unë për këtë punë duhet shkoj të kelon. Si funksionon në këtë rast nga ana juaj? Bazë se gjykon oficeri, bazë se gjykon si si janë. Por do të rishfryrë një vendim gjykate. Po mirë, pa dakord. Si e shikon nga oficeri pse më dashë shefi se shikon nga oficeri? Ka ti çetë po bën tash leksione. Nuk ka të bëjë. Po ma ka treguar pra kodin penal. Kë jam duke të thënë? Po personi duhet mua ashtu, duhet me unë duhet tjerë, nuk flas të shumë. Nuk e di unë se si është fabula. Ti mund të thosh unë gjëra, unë çfarë mund të të bëj në të bëjmë këtu të fikë. O zotri, nuk është fabulë, ma ke këtu. Nuk ja do të thosh se nuk e di. Me shefin e dytë, gjërat komplikohen. Ai duket mjaft i zoti në delegimin e përgjegjësive dhe këtë po e demonstron në formën më pak elegante të mundshme. Oficeria ka pa gjykë, ka pa të arsyeshme të bëjë të veprime. Ka vetë, s'ka për asë një veprim. Po i ka quar, prokurori ka quar të letë. Ore, se ti që ka referu, po. Që unë shoftu vetë në kalzimin, po, se është bërë asë një gjë, jam këtu. Nuk e di, nuk e di. Po ka pe mund, pra jam këtu për këtë gjë, se është bërë asë një gjë. Po që unë nuk e di dhe që është bërë, që që nuk e di. Një gjykon ju. Unë nuk e gjykoj fare. Nuk e di e ka të rrëmbim, po u du tjetë o marje e pa drejtë e smjes. Gjegje pa litë milioris, do se mund të fushti. Se ti të shqit. Se sa mund, ja nuk e kodin lezoja. Nuk e di, nuk e di. Mirë që në dha kodin penal për të lexuar. Dhe pas i kaluam dy shefa, më në fund, përballemi me shefen. E cila është njohësia direkte e çështjes, pasi ka qenë ajo që ka depozituar kallëzimin. Nëse është kryer një vendim gjykate, nuk është ekzekutuar, nuk është shpallur në kërkim atë person. Unë nuk jam me zbatim vendimeve. Shko tek ai zotria që merret me zbatimin e vendimeve. Futem, unë kam marrë një kallëzim që ajo e ka referuar këtu. Po. Po. Por më tej për shkonin prokurorisë në gjykatë. Por nga ana jon është trajtuar me seriozitet. Shefi lart më tha që policia e shpall në kërkim. Ju thoni që ne nuk kemi drejt ta shpallim në kërkim. Unë e shpall në kërkim, unë e shpall në kërkim nëse ai nuk paraqitet për të dhënë deklarimet në lidhje me kallëzimin që ka bërë zonja. Gjykata apo shkon prokurori? Prokuroria do shkojë prapë në gjykatë vendin e gjykatës. Ka zoja unë. Nuk është se ju e keni bërë punën shumë mirë, në rregull. Hidhe prit nga kati parë në të dytin, nga policia tek prokuroria dhe tek gjykata, e gjitha konform ligjit. Të paktën, kështu pretendojnë. Ky rast duket edhe më tepër për një abuzim dhe mos reflektimi shpejt edhe institucioneve. Dhe ai vendim gjykate, në qoftë se vazhdohet edhe mbahet akoma në stand-by, për mendimin tim është shumë gabim. Personi pas 2 vjetësh duhet shpallur automatikisht në kërkim, është vetë institucioni i rendit që duhet ta kryej këtë veprim tash. Shteti mban përgjegjësi i cili duhet të jetë në mbështetje të një personi i cili shfaq një pretendim të caktuar. Policia e Librazhit duhet kishte marrë masa drastike të menjëhershme, mos të hezitonte në rastin që një person ka bërë denoncimin drejtoresha, nuk duhej ta bënte këtë veprim, nuk ka autoritetin për të kryer veprime mbi çdo lloj akti juridik. I bie që të kenë konsumuar shpërdorimin e detyrës,
Cilido qoftë roli i policisë dhe veprimet apo mos veprimet e drejtuesve të saj, problemi mbetet. Fëmija është marrë nga babai në mënyrë të palishme. Normalisht ai ka bërë një pengmarrje, kjo ashtu quhet. Pastaj të vazhdonte prokuroria punën e vet. Të presim neve vendimin e prokurorisë dhe të mbahet fëmija, ha? Gjatë kësaj periudhe çfarë mund të bëj ky zhburrim? Po ta diun çfarë bëhet me fëmin tim, larg syve të mi. Fëmija ne dua këtu të më shpëtoj fëmija. Fëmija është 13 vjeçësh, ende i mitur. Në këto kushte, mendojmë se gjëja më e mirë është të takohemi vetëm me babain e fëmijës, i cili në takim vjen bashkë me të voglin. Unë këtë e kam marrë nga shtëpia e një shokit vetë, flinte tek një shok i vet, nuk flinte tek në banjë tek ajo, po të djalin të pastë ja provoj vetë gjëra të mira. Ku je tek shoku? Po pse vetë në shtëpi me fëmijë ta marr leje të shtëpi? Ke marr leje apo jo? Kam venjetur. Ke venjetur mamin. Çfarë thoya? Po s'dëshëm të problemin.